Ministria e Migracionit në Greqi ka shtyrë deri më 22 mars të vitit 2022 vlefshmërinë e lejeve të qëndrimit dhe vërtetimeve për rinovim, kartës blu, të emigrantëve të huaj, të cilët skadonin deri më 31 dhjetor të vitit 2021. Në pikat e kalimit kufitar mes Shqipërisë dhe Greqisë, emigrantët shqiptar kanë mundur televizin ditët e para të vitit të ri. Me këto dokumente pa u krijuar probleme në anën greke, thanë burimet kufitare shqiptare. Sipas vendimit të publikuar nga Ministria Greke e Migracionit, shtyrja me 3 muaj e afatit vlen vetëm për lejet dhe vërtetimet blu me datë skadimi nga 1 janari vitit 2020 deri më 31 dhjetor të vitit 2021. Ministria Greke e Migracionit ka saktësuar se aplikimet për përtëritjen e këtyre lejeve të qëndrimit bëhen vetëm në mënyrë elektronike. Vendimi i autoriteteve greke ndihmon sidomos emigrantët shqiptar që janë në procesin e ripërtëritjes së lejeve të qëndrimit, të cilëve u ka përfunduar afati dhe të cilat edhe për shkak të vështirësive të periudhës së pandemisë nuk kishin arritur të ripërtërinin. Procesi i lejeve të qëndrimit në Greqi të emigrantëve shqiptar që përbëjnë pjesë ndërmuese të huajve është vështirësuar sidomos dy vitet e fundit prej pandemisë së koronavirusit. Qytetarët shqiptar kanë pasur vështirësi si në plotësimin e dokumentacionit dhe në marrjen e dokumenteve që u nevojiten në Shqipëri për këtë proces për shkak të bllokimeve apo lëvizjes të reduktuar në kufirin shqiptaro-grek.